Site Talenta dhe të gjithë me që organizojmë qëndrë sociali dhe lëgush këndijes për prezentime teorike ose prezentime ndryshme libre, që kemi kënaqësinë që këtë vit ta nisim me prezentimin e librit Antropologji e Kanonin nga vetë autori, profesor Medi Bardoshe. Unë nuk të zgjatem të bëj hyrje të shkurtër librit, se kushdo besoj ka lexuar tek eventi i paqes, dhe për më shumë do të ndihmoj profesorit. Falendit për fjalë, për prezentimin, edhe falendoj shumë për ftesën. Edhe falendoj gjithë dhe që jeni, një ardhë. Sigurisht që është punë e lehtë me folë për botimin tënë, po unë do mundohem që të krejë fërë distancë dhe kur humbas në analizë, do të doja reagim për ju, që më thone që kjo është e pak teja saj që farë ose së pëhet them qartë mesajin. Edhe për zërejnë kush nuk në gjënë, më bëjnë në shenjë në herë pasere, sepse në vje kejtë. Se zakonisht në këtë kohë, unë e ujë zërejnë, se është darkë dhe mundohë që respektoj pa cikin e natyres. Libri Antropologji e Kanonit është konceptu si një monografi që mundohet me ratë disa probleme teorike, po kam frikë se nga përpjekja ime për me ra probleme, na e një qëllim që ka qenë për me mbyllë disa dhënë, disa përgjigje, më shumë kam hapë diskutime. Kjo ka qenë shpresa ime fundit, kur kam vendosë me mbyllë tekstin, kam thënë që, okej, do e le këtu, sepse është një punë që nuk mbyllët. Pse nuk mbyllët si punë, jo për ta vështesu, po për shkak të historisë që ka Kanonin e dy rafshe, dy jetë që ka shumë jetë, po ka dy jetë kryesore. Një jetë që ka vetë Kanonin që njerëzit e kanë kriju, përdorë, instrumentalizu për dëni, pra njerëzit jetë në dy përdiqme, po ka një jetë më komplekse që pasaj bën në njetë brëna saj që është në teori. Pra që fa ndodhë me Kanonin në vështrimin teorik në studiuesit e ndryshëm. Për të agrupu këtë jetën e dytë të Kanonit, jam marrë me një fermasë si e kanë pasë në gjuësit të po themi të huaj, të si nuk janë uniform, pse tek si e kanë analizu Kanonin e ta dhe si kanë ndodhë me dijen etnografikë ose studimin etnografikë prej studiuesve shqiptarë, edhe këta në përgjithë ndryshme e kohorë. Kjo jetë politike, ose jetë sociale, po dojnë me përdojtë e me neutral që ka bo Kanoni, ka disa thyrje. Para, edhe ka shumë lidhë me gjithë historinë, mendimit albanologjik njërë një kratë, që e njohem si jetë një termë, edhe mendimit antropologjik ose etnologjik një kratë tjetë. Cile është karakteristika për bashkët e kësa, është sigur se për gjithë studimet mbi shqiptarë ka këtë veçori. Kanoni është njohur në kohë krizash ose në kohë diktature. Pra ka dy dimensione shumë të rëndësishme. Dhe fort lidhura me historinë e shtetit kom ose me modernitet. Fjala modernitet do vi si term kryesor i përkundër të fakt me atë që pare zakonisht ka marrë si fjalë në gjuhën Shqipe, kryesisht në gjuhën Shqipe temi modernitet është si sinonimi progresit, ose duhurës, nërkohë në rastin e përdurimit nga në imë, ose asë linje që unë i kam shumë më shumë, është të dyftërësia që ka modernitetit, që njërën kra i mëshon idesë së progresit, e dignitetit njërzore, njojës kulturës tjetët, lartësimit e marat, e në kraun tjetër, moderniteti ka pas për qëllim homogenizimin, për ulljen, azësimin e kulturave dhe caktura, së të mos kushtë për fjarë për shtetet modern, ka dasht dhe është fanatik për homogenizimin më tepër, edhe kur i kam shumë shpeshe ideologjisë së diversitetet kulturore. Pse është kjo shqecim? Për ta shtru kështu në tema shumë, pse kam qenë i shqetësuar për të marrë me të termë, në të gjë është sepse
po thuj se ka një konsensus në etnografinë shqiptare, po jo vetëm etnografi, pas e vendën kina madhë, vendën dhe letërsi, që kanuni ose shikohet me dashurit madhe për shkuarën e ti, ose me dashurit madhe si pjesë të zhvillimit kulturore, kombëtare, shqiptare, ose shikohet me urrëtie si një shenjë prapandehjes. Këtë e kam quajtur si fare diskursi skizofrenik, i cili pozicionohet shumë mirë te kompleksi love and hate, me dasht edhe me urrëti diçka. Kanuni ka dhe tjetër specifik ose tjetër shënjën dhe diçka shumë problematike, që është raporti etik që do të mbash ti si studiues me të. Okej, në qovë se në shtetin do duhet me zirë probleme politikë, se si relatoshti me shtetin, me modernitetin, është një janë, një ranë, si sfit etike. Problemet tjetër është si do sidosh e me kanunin, si studiues e si antropolog, do sidosh si një relativist kulturor që ja gjen vendin në përmjet kontekstit, thua, kjo është konteksti, duhet të kuptojmë njerëzit që kishin çfarë bëjnë për shkak të rezistencës, për shkak të vujtjeve prodhuane, krijuane me radhë, apo do mbash një qëndrim kritik, i cili kritik në dy dimensione, kritik që e kundër, apo do mbash një qëndrim shqyrtues. Dhe si do relatohesh me këtë përkundrejt shtetit. Pra, në qovë se për mua gati më ka qenë shumë e nevojshme, të mund të hapim si bisedë, që të flasë mirë për shtetin shqiptar nuk më është dhënë shumë energji për të folë mirë, nuk të kam pas, kam operuar në përmjet një farë konsensus që brenda vetë vetës që nuk kam se si flasë mirë për shtetin shqiptar. Atërë që ishte ka qenë si do reaktor me si është ma shteti me kanunin. Në një do të them pak të krafshi antropologjik i diskutimit të kanunit dhe i drejtës, për njësë. Antropologjia ka një degë vetën që njëhet si antropologjia e drejtës ose antropologjia e ligjit dhe e re është si fush, është pas luftës së dytë botërore më shumë ka bë atë, po themi, profilin e vetë jo shumë suksesshëm, por megjithatë ka disa vende të cilat si Holanda, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po s'po hy, aty kanë bërë fotografi ku antropologjia e drejtës ka pas suksesin e vetë. Por, një nga sfidat kryesore që ka pas dhe ka antropologjia përgjithësi, është si do të relatohet me kulturën ashtu quajtur primitive apo tradicionale. Kjo është, do të thëmë, në qovë se jemi të si sillet shteti me këtë, problem ka qenë edhe si sillet antropologjia apo studiuesi. Debati është vazhdon tjetë, i pasosur, sepse e kanë vendosur në fillim atë që ka thënë Adam Skuper që njeriu primitiv është përdor nga çdo ideologji. Është përdor nga liberalët, nga marksistët, deri ambientalistët. Kështu që njeriu primitiv ka lloj-lloj jete. Kur i është dashur Jean-Jacques Rousseau për të profilizuar njeriu në mirë të egër, Nobel Savazhin e ka portretizuar si njëri që po jetonte në harmoni, por pasi lini pronë private, linje fatkesie, linje kontroli, pa brazia sociale në radhë, kërë është dashtë hopë si para ti me e paracit gjenë natyrore si vend, njëzët egrë, egoist, të cilë ju duhej shteti për mjë boza, e kështu më radhë ka marrë lëdoj trajtash një ju primitiv. Sigur se dhe emra, është qujtë në lëdoj emrash. Një ju kanunit është një prej zhanreve, është më shumë është thënë për një ju në kanunit është përdojrë temi kulturë tradicionale, me vonë është përdorë në një termë që bëshem etnokulturë që përqejtë shumë në ditë të sotshme. Po kryesisht në Shqipe ka vyrë nga vitet të 10 është intensifiku me sa, si termë. Edhe përqejtë shumë në temi etnokulturore, etnozakonore, sepse jepi farmisioni termit e etnizon, gjithë me kombin, ka historin e vetë. Kështu që po rritë njëri primitiv të ekonomisë dhe të këtë debati Hobbesian e Rousseauian si profil, nuk ka interesu për të fakt të ndarje mes diskurseve po themi të Rousseauianë përkundrejt Hobbesit për të fakt se si ka arë pastaj në traditën e kërkimit etnografik në Shqipëri.
autorët që ka marrë më shumë në analist, ata që njihen si antropolog, dikush i quen antropolog, dikush i quen albanolog, dikush i quen etnograf, që e marrë me kanunin, është më sakt është Edith Durham, për po kam zënë gojë dhe autor tjerë. Pse kam bërë këtë, për arsye sepse profili në ndërtuar prej Edith Durhamit është sot është shumë dominant në diskursin publik, ku flitet për dje për shembull kur shikoj një emision për fjerin, e thoshte Edith Durhami ka thënë kështu për fjerin. Pra, megjithëse ajo thotë që përdor fjalën u çudita se arkitektura është më gurë dhe moderne, e kishim marrë si vlerësim, pra nuk e kishim marrë çudim si problematike, po e kishim marrë si vlerësim se e përdor termin moderne. Kështu që ne dim, pak a shumë dim që Edith Durhami është një personalitet i cili është marrë shumë në mbrojtje në qeshet skontare, ka qenë në përfshime në kontakt me eliten e kohës në Shqipëri, ka pas misit e veta, ka pas kundështit e veta. Dhe, po që është më rëndësishme, Edith Durham ka qenë anëtare e Institutit Mbretëror për Antropologji Sociale në Britaninë e Madhe, është votu puna saj, është votu shumë artikuj në votu në revistën MEM, që është organi e këtij instituti, atë kohë ndoshta më i miri. Edhe, kështu që për mua ka pas rëndësi se imazhi që ka ndërtuar Edith Durham për njeriu në kanunit nuk ka qenë thjesht dominant për antropologjinë, po ka qenë në kohë shumë influencues edhe për diskursin botëror mbi shqiptar, i cili rimerret, me thënë vërtetën, dhe kam thënë në tekst që rimerret dhe pas rëjës komunizmit. Një shënim i shkurtër për të vazhduar, pasi më marr prapë Durhamin për të kriju profilin se çfarë po mundon, çfarë mundu të bëjë tekst. Shqipëria është i vetmi vend në Europë lindore që nuk lejon studiues të huaj të vinë të merren me studimin e detës kanonore gjatë komunizmit. Preashtimet janë këto. Është Julia Ivanova, një studiuese ruse që ka punu mbi fiset vitet 50-60, pasi është larguar dhe nuk citohet më puna saj deri pas 90-s, por është marrë si pas formës vjetër, duke mos u marrë me tashmë socialiste, por është marrë me historinë e fisë. Kemi Berit Becker, një studiuese e cila vjen fundit e 70-të, bën vetëm një artikull mbi kooperativat, por qëllimi i saj është marrë me studiu kanonin, siç e dëshmojnë vetë shkëmbimi i saj me studiuese me Jan Whitaker dhe Frederick Barthin. Por nuk lejohet ajo studimet i bënë në Kosovë. Pastaj Brent Becker bëhet figurë shumë e njohur për çështjen e Kosovës, por po pat pyetje do e marr më vonë, po pandale këtu. Kthehemi te Durhami. Durhami është botuar në anglisht, ka një prozë shumë fleksibël, elastike, shkruan njerëz që janë mirë, por pat njerëz që flasin për Durhamin e shtojnë pyetjen pse Durhami është marrë në shqiptar. Faktikisht Durham ka qenë një zonjë e cila ka pas shumë vezë dhe motra, po ka ngele fundit në shtëpi, është detyruar të kujtese për prindrit dhe në moshën 37 vjeçare, diku, në të moshën 37 vjeçare, kur i vdesin prindrit, mjeku i thotë që është mjetë udhëtosh. Edhe ajo vendos të udhëtojnë, edhe zhjetë Ballkanin për të udhëtuar dhe fillimisht mos gaboj vjen nga Briçi në Mali Zi, ka kontakt me kulturën slave, pastaj vjen në kontakt me kulturën shqiptare, fillon të shkruan për shqiptarë dhe i dedikohet pjesë më të madhe të saj shkrimeve të ndryshme publicistike, angazhimit politik për shqiptarët. E thënë kjo ka një rëndësi simbolike për mua, sepse etnografia është një farë pelegrinazhi, është thënë prej tjerëve, nuk është se po e shpikon si term, shumë prej udhëtarëve kanë bë etnografi, kanë bë kërkime etnografike, por kanë pasur si parë tyre për terapeutik. Pa kanë qenë, si me thënë, romantik në përkim të vetvetës. Për të taku një rrën primitiv, apo të ndryshim prej Europës, edhe i kanë hyrë kësaj punë, dhe kanë përshënju gjuhën etnografike për tjetërin. Tani, me që përdoar temi romantik, ka shumë rëndësi për mua, sepse në tekst kam da dy tradita. Pas i kam nisë me Jean-Jacques Rousseau de Hobbesin, kam marrë një ndarje madhe, që është ndarje mes shkollës herderiane, dhe shkollës volteriane. Përkatësisht, shkolla Herderit ja kanë atribut paktën si cilësi Herderit si themelues të një shkolle,
e cila je peshë specifike një tjetri ose një vetje që duhet zbuluar në malësi apo në fshat. Përkundrejt një tjetri apo vetje europiane që për klasikët ishte në antikitet. Ishte në Athinë, ishte në Rom, edhe në Egjipt, ose herder je peshë nëse shkolla volteriane ose në universaliste, po themi klasiciste, je peshë antikitetit, arkeologjisë, njohës gjuhëve klasike, herder je peshë specifike njerëzve që janë gjallë, në përmalësi dhe në izoluara, për të zbulu vetën kolektive kombëtare. Sa për sfond, thjesht për të kriju kontekstin, në kohën e Herderit, filozofët gjerman kishin dëshirë të kishin një emër dytë francez, sepse ishte e turpshme, ose bendohej se nuk mund të bëjë filozofi në Gjermani. Imagjinoni se çfarë filozofi e vin në Gjermani. Gjermaninë e Kantit, Gjermaninë e shumë tjerë, Hegel e Mera, që filozofia gjermane është dhe vendi universitetit, është Humboldt e Mera. Pra, kjo është konteksti për ka shumë, dhe pse ka rëndësi për ne Herderi, është se mendohet, ose është thënë, mendoj dhe unë, kanë drejtë shumë disë në rasët që etnografia shqiptare i përket kësaj tradite, po themi, gjermanike, nëse në mund të qimë herderiane, e shqetsuar për me zbulu vetëvetën, kombëtare, diçka që nuk është otomane, diçka që nuk është tepue, diçka që është europiane, me zbulu tek malësitë. E kanuni në të rasë me rëndësi specifike, sepse kanuni nuk është thjesht një produkt i kulturës, por është ligjë, është e drejta, pra është kapaciteti një kulturë për me kriju të drejtë, me kriju sistem ligjore. Zbuluesit e parë, ka këtu debate kush ka folë për herë parë për kanunin, zbuluesit të mëmë temi dukur, se po në qëndërimi kryesor klasik i etnografëve shqiptarë ku flasin për kanunin është kur gjithmonë e kanë ditë studiuesit që kanuni ekziston edhe rendin për të na zbrit dhe një liri me ide që ka, e kanë ditë, por fatikisht etnografikisht është zbulu shekut 19. Pra, kur është zënë gojë kanuni, lek dhe bazin të për kanun, do shta ka po për e para një poet, po një ju që ka pas peshë specifike që ka përmend kanunin dhe pas te ka pas jehon, është Björk von Hahn, i cili është konsul i Austro-Hungarisë në Janin. Pasaj e majnë si babajnë të meluës të albanologjisë, është temi të mami duar baba të meluës. I një pse zëngoj funksionin e vinire, që ka shumë rëndësi, raporti e Edi Durhamit e cila është një njëri që vjen për pelegrinash, po themi, dhe pasaj përfundon aktiviste, politike, përfaqohet me debatet më publike në Britaninë e Madhe për çështjen e njohjes së shtetit shqiptar, dhe Georg von Hahn, i cili është jurist, e shumë tjetër, edhe konsul, edhe ka një angazhim shtetëror, pra është i paguar nga shteti, dhe kështu është Franz Nopsian, pra. Ka dhe udhëtar të shpenguar ose vinë rastësisht në Shqipëri, gazetar, vinë njerëz si Margaret Hazlek, e cila është bashkëshortja e një arkeologut njohur, por që nuk diplomohet dot në Oxford, sepse zonja takoma nuk marrin dot diplomë atje, se është ndaluar, se gratë marrin diplomë në master për literaturë, kështu. Pra, i mundu të bëj një lloj biografie, jo për një biografisë, por më pa raportin e pushtetit dhe raportin me dijen që del prej tyre duarve, që botohet, sepse shpesher anashkalohet shpejt. Përgjithsisht në etnografi, në historiografi shqiptare, ajo që është marë të rësysh është ka qenë mike apo mik në shqiptarët apo jo. Qo se po, është bëjë profili shkurë të i mirë, e më vonë është harru biografia në detaje për ta dekodu se prej nga dhe këtë. Kjo raportin për shteteve për mua ka peshë shumë madhe, sepse në të dy nivellet, edhe në nivellin e dijes si përprodhohet etnografia, si po zbulohet shqiptari, e si po zbulohet specifikisht kanuni, por edhe raporti i pushtetëve brenda shoqërisë, qoftë në nivel, po themi, kultural, se si ngjizet dhe artikulohet kanuni e drejta e çështje brenda kanunit, por edhe si po artikulohen idet në shtetëformim. Kështu që dashje pa dashje, megjithëse unë nuk është se kam po themi marrë detaju çështjen e pushtetit, raporti i pushtetit me dijen ka qenë themelor në analizën time.
pse kjo qështje, një, jo se është modë, se ta që është bë modë për shakë Fukos në të ndërtetë, që ta përdojë gjithmonë raportin pushtetdije, por mendoj se për e një genealogjie, Fukuldiane ose jo, se tu mund të shto shkruvës për të bëhë plot genealogjin e ideve, për kanunin është thelbësore, sepse dominon ideja, për shemë për marë më thjesht në fare, që kanuni është diçka e kodifikuar, e shkruajtur, dhe harrohet pothuaj se plotësisht procesi se si kanuni është konceptuar për një prifti, që është Stefan Zweig, pse tek motivimi i tij është gjithmonë disi vështirë, por jo krejt i vështirë për të zbulu, sepse e bën qartë në botimet e shkurta që ka bërë Albania fillimisht, me pseudonimi Ilkeni Hasit, e më vonë me emrin e tij të Yllit Dritës. Nuk i kemi qartë pse ka kodifiku, por dim që Gjeqovi donte të mbronte të tezën, sepse i përkisti një rrethi, po themi, studiusish, që ishte, po themi, shkolla etnografisë së Shkodrës dhe folklorës, e qunë të fishta, të cilët donim me çdo kusht të argumentin që shqiptarët e kanë meritu dhe meritojnë me pas një shtetë, sepse ata kanë shpirt krijues dhe kanë kapacitet krijues kulturor. Keni parasysh se këtu në botë rëndësishëm aspekti i kësaj shkolle dhe qëndrimit të shkollës shqiptare për punë drejt me topohime, sepse, pse është rëndësishme kjo? Spari, sepse në rrëndën në kombëtare, shqipu në ndlejfë dhe mishe prinsë, është pytje, a mërëtër një shëshri për të njofë si shtetë, sepse, thashtë që etnografia linë po krizash, pra, kur linë interesi për Shqipërinë, për e kanunin, specifikisht, është po bje për ndërë jo smanë, po fitët që është e smurë e vësforit, atëherë fillojnë të shfaqin interesi si ta konceptojmë shëshrinë, kur bina jo, po këta, po ata, shqiptarët mund bënë me serbet, a janë të njëtë në ta, po më malezezet, po s'ko që këputen, a janë europian, a janë stemizu plotësisht, e më natë. Këtu që është e bëtë shumë delikate, pëse, sepse kemi shumë teori që në vinë e frekuentojnë nëse përdojnë për antropologjisë, është orientalizmi Saidit, është vetë e që fratashe Foucault, por ka dhe kritik që unë e mbaj krahu në kësaj kritike që antropologjia ka pasë që në kryet herë si shqecim prodhimin e primitivit të tjetrit të diçka që i paraprinë Saidit, në sensin kohor, edhe vetë primit shtetit, që është rasti shqiptar. Okej, okay. E si du të me e bonë këtë gjithë të punë, okay. Kemë kanuni njërë namë, po kanuni është pa punë, për me qenë më konkret në projektin tim, ka marë tri tema poshtë, duke lëmë shtetin në fund. Ka marë qeshtin e jetës, faktikisht gjatëmarrjes, nga temat më politike. Ka marë qeshtin e pronës, po është një qeshtje shumë politike. Dhe ka marë qeshtin e seksualitetit, po është shumë politike. Pse politike, të trija këto janë të rëndësishme si për njëriju në kanunin që e kam qurë, po ashtu dhe për shtetin modern. Pra shtetin modern që në konceptimit të që fillim, që po marë Bourdieu, të cilin të shtetin modern kërkon në zënë vendin e Zotit. Pse kërkon me zënë vendin e Zotit? Pa Zotit. Si bëhet ky proces? Procesi është shumë i lidhur me gjithë linjën e shkencave sociale apo humane, dhe me gjithë modernitetin, sidomos atë që u kanë mbledh pas revolucionit francez. Konkretisht, kërkohet që në vend të shpjegimit të njerëzores të njeriu nëpërmjet fesë, nëpërmjet transcendencës mendimore, këtë vend të fesë e zën kultura. Pyetja ka kulturë, s'ka kulturë, çfarë është kultura? Keni parasysh linjën e sociologjisë, linjën e antropologjisë, e gjitha këtyre shkencave, e pozitivizmit dhe vetë, për më folë për kulturën, për në sensin shekullar. Dhe shteti merë në dhënë të përcaktimit në përmjet fesë me kulturën e cila përfshin në fejnë. Pra feja shikohet si pjesë e sistemi të kulturës. Pra kur merët islam, apo ortodoks, apo katolik, nuk merët më në përmjet transcendences raport me Zotin, por se sa është raportje me kulturën kombëtare, nëse është apo sështë dhe si du të më nërtu shtetë. Te ka thënë Kundera, që modernitet, kultura,
zonjëllën e thes, por e artikulon edhe Pierre Bourdieu në përmjet konceptit ti të letat paskaliane, cila një nga setet ti që thot shteti mori rolin e Zotit, nërsa funksionarët e ti mori rolin e pristrejive, dhe gjithë burokracia, veç se këtu janë të sma gjepsur, ku të potë kemi në ka njërë që japin jetën fillimisht në ato efshet e parë për të nëtu shtetin, po pastaj dominohet për pragmatizmit dhe racionalitetit dhe teze që në të njoftër shumë prej vebrit më shumë edhe dhe autorëve tjetë. Duke nërë shumë aty, po desha të thekse të punin në kulturës. Nërsa qështja pronës, nuk ka filozof që nuk është ndamë me tjetën për raportin se qarë sistemi frëndësie, si du tjetë sistemi frëndësis, pse të tekqysh, se realizohet brazia sociale, cilë është me dërkin e parasysh Adam Smith e Marat, liberalet, majtet, rrëth pronës. Dhe kolektivizimin e realizuar nga bota sovjetet që ndahë gjithë sistemi në modernitet. Kështë prona është temë themelore. Në rafsh ideologjik e politik global, por është temë themelore dhe për njëmimin e kanunit. Qam përket, si përket, si ndahat, tek ndahat, pse. Dhe është lidur me, jo vetë më thjesht ekonomikisht, po dhe me vetë subjektin, vetë me vetë personësin. Gjakmarja është një temë cila është lidur shumë me shtetin modern, për një arsye shumë thjesht, sepse shtetin modern nuk kërkon që më salen askujt ku shtetin në absolut për me përdorë dhunën. Pra vetëm shteti modern ka drejtën legjitime me të përdorë dhunën në mënyrë legjitime. Dhe kushdo tjetër që mendon që ka drejtë me vrasë sepse është vrah, është armik, është kriminal. Shtetet modern. Më përpara, ka shtete që e kanë ndaluar, por përgjithsisht shtetet tradicionale ose pragmatist perandora nuk është se shqetësohet me akaparu gjithë këtë pushtet. Më shumë lënë frymarrë për ata që njihen si pluralizëm ligjor i butë. Do marrë temi pluralizm ligjor, sepse për mund ka rëndësi si termë, dhe e kam përdorë si qasje teorike. Kurse, po marrë temën e tre, që është tema e seksualitetit, tema e preferume për Michel Foucault, për jo dhe këtë, për me tërgu se si shteti mundohet, në këta rëndë se shumë interesant, se si dhe shteti një tabu, si më situatë më, në rëndën më delikate që është seksualitet. Si du të regulloj martesë, kush martohet me këpë, se martohet, si është raporti me styre, ku ndalohet, sa mund në bërë shtetit. Dhe kur vite, sistemi komunist e them, ka lushëm, nuk e them me detaje, por shumë interesante, për shumë një diktaturë si komunizmi, për ta mërë një shemë. E gjithse egzogamin e shpalë, diqka primitive, pra për në vetër në rap, nuk nërhyrë shumë. Sepse e din që është një tabu e cila po të preket shumë, mund të adëmtoj legitimitetin ati pushtetit, sepse është tabu jeshtë zakonisht rëndësishme. Nëse për gjakmarin e përdor për me fitu legitimitet, duke lëftu gjakmarin, fitën e fillon, edhe sot e kësaj dite përdorët, për thoi për komunizmin, thojnë, a e shduku gjakmarin. Dhe njerëzit nuk është se në mohojnë shumë. E din që nuk është shdukur, por nuk është se në përbresojnë pozitivisht. Kurse përve puna për seksualitetin, nuk për egzogamin, ne gjem literaturë të botuar që është egzogamia, e shpreje, e prapan vetjes, e klasave sunduse, të aristokracisë fisnore, e mëra, kontrolët burit në e gruve, se si s'ka thënë Engels si e mëra, por në praktik nuk im shohet shumë për të prish këtë apu. Po si dhe që tjetë të tri këto të rejtore sociologike, qoftë prona, qoftë jeta, qoftë seksualiteti, janë vende shumë interesante për me pa, për mua ka qenë shumë interesante për me pa këtë raport, si sillet shteti me shoqërinë, e konkretisht me njëriun e kanunit. Si ka përdorë këto marrëdhënie sociale, po themi, për me e matë njëriun e kanunit. Me e matë. Dhe temi e matë i mund ka përqy shumë, sepse më bjerë ndim për, jo për me sa ju, po për me shërtu, në për me shëshri, dhe këto fenomene, në përmjet teorisë e liminalitetit. Këtu du më ndalu pa. Më frikë që po flasë shpejt. Teoria liminalitetit është shumë e njohur në antropologjinë e thesë. Për fatë keqë, deri vonë ka qenë përgjithsisht e kufizume në antropologjinë e thesë. Ideja është paka shumë kështu. Si pas Van Gennep, pas të e marë më vonë nga Victor Turner,
po them shumë shkurt se vendi net nuk pati shumë herë në antropologji për shkak se kishte kundërshtime të mëdha me Durkheimin. E Durkheimi e skajoi plotësisht në Akademinë Franceze. Madje thonë studiuesit e Van Genepit, dalohet teksti i tij që është shkruar në mënyrë shumë të ngadalt dhe shkruar në zonën e zonës tij, sepse e shkruan as ngadalt se kishte asnjë lloj ngutje se ishte siç në akademi dhe internet dhe toni është duke lexuar pas shortës tezat e vet. Megjithatë e ka pasur një farë suksesi në folklor dhe është rimarrë tani prej antropologjistëve. Victor Turner e kthop pak kohë në mod, në fakt Victor Turner është nuk është figurë dorës dytë, është njëri që është i shkollës së Manchesterit, është i shkollës së Max Blackmanit, edhe një nga shkollat më, po themi, më aktive pas luftës së dytë botërore dhe ndër më të mirat të strukturalizmit britanik. Por shkurt është referenci që para thotë që na fton ai për e riartikulon tezën që njerëzit ose kultura dominohet nga ritualet të cilat përbohen nga tri faza, ku faza, një nga fazat kryesore është kalimi në prag ose liminalitet. Pra është një fazë para pragu që i paraprin ritualit, është faza pragu dhe faza frumimit. Thënë ndryshe, që ose dikush dhe bëhet luftëtar i një fisi ose bashkë grua e dek për të martu, duhet me kalu në përmjet kësaj ceremonie po këti rituali. Qëfarë nësie ka kjo për mua në rastin e analizës e kanunit, shtetë, modernitetit e kudiu? Viktor Turner përdor dy teme, liminalitet dhe liminaloide. Liminaloide i referohet atyre rituale dhe cilat përdorën ende modernitet, për shemë përgatitja për marrë këtu për takim, ose për në shku në teatr, vishesh, pastrohet, bësh, vish. Edhe nuk është krejt për të formimi i subjektit, por është një farë me nuancë liminale, të kalimit në përprag. Kalimin në përprag, ose liminal, prej latinishtës, është momenti kur a i mendon që, ose edhe autor tjerë, përkra një idem se njëri ju edhe është edhe sështë. Edhe bëhet krejt fëmi, edhe ka identitet, edhe s'ka identitet. Është një moment rritëbërje, komplet, rritënegociohet, hidhet, është një fushë sociale cila mund të shërtohet gjithçka. Në përmjet rituali më domethënës i këtyre rritëve kalime është ai që njihet si rituali purifikimeve, rituali pastrime. Që ti kalon nëpërmjet një rituali e pastru nga bota ndotur e qenërit fëmi, ke kalon nëpërmjet ritualet dhe je bukur. Për shembull ka fiset caktuar, shoqërit caktuar që kanë shtëpisë sekrete se rrinë fëmijët qumrat ndar 3 vitet me një vend ose 9 vite me radhë, ose simbolikisht 3 ditë. Rastin në Shqipëri janë këto rastet e fejesa, për shembull, martesa ku vajza rrit e mbyllë 2-3 ditë para se më martu me një dhom, nuk rrinë më, mos shikoni. Por për i marë si shtetë për të regu këte. Vite teza të këshetësimi që kam unë tekst. Nuk kam përdor temin, kam përdor temin liminal për ty, po kam shku të tema teza e liminalizimit. Liminalizimit, pse liminalizim? Për mua, sepse shteti modern dhe bjen sy qartë të shteti komunist ka përdor një teknik që unë e quaj teknik liminalizuese. Që do thot? E vendos gjithë shoqërinë shqiptare në prag. Të pa bërë komplet dhe e shpall objekt për t'u bërë. Si do vite tri tema që po flas, që kam marrë në tekst. Shteti shpall që shoqëria shqiptare është për pambetur ose pambeturina mikrobërgjeze ose mbeturina nga një kulturë e prapambetjes fshatare për shfrytëzimin huaj, ose feudë burgjese, ose aristokratike, ose, janë një grup mbeturinash. Vjen njëherë temi mbeturinë shumë interesant, sepse na lidhet me temën e purifikimit. Duhet më pastru. Temi mbeturin i marr prej diskursit komunist pas luftës dytë botërore, është një term i përkthyer, por që ka bërë jetën e vetë tek Lenini dhe të autorë tjerë, i marr prej evolucionizmit shekut 19, që është survivance, që do të thotë mbijetoj, mund të ishte një përkthim ideje.
teza evolucioniste ishte kjo që nëse gjithë njësa rituale, apo shprehi, apo dukuri, të cilat nuk mund t'i spjegojmë me një funksion të caktuar social, atë do i quajmë survivanca, sepse ata kanë ngelë prej inerci tek njerëzit. Nuk kanë kuptim, po njerëzit i përdorin akoma. Po, kjo është një farë shpëtimi, farë shpëtimi për evolucionistët me shpëtu kus mund t'a spjegojmë dukurin pëse ekziston akoma, teorikisht. Kurse e kthyer në ndeturin është tjetër gjë. Tani jemi tek rasti i jetës politike që bën kanuni apo njeriu shqiptar. Pra, i shpallën disa mbeturina, dhe ato mbeturina duhen hequr, duhen pastruar, si këtë punë e merr përsipër diktatura proletariate, e cila shpallet zyrtarisht diktaturë proletariate, dhe gjenja shpallet revolucion i vazhdueshëm, i pandërprer, revolucion kulturor për shtetin, i cili merr përsipër që kulturën kombëtare, gjithën, ta kthejë në kulturë socialiste. Kultura socialiste është e caktuar për shtetet çfarë është. Në kushtetut, në draftet ligjore dhe gjithë shteti punon për ta promovuar kulturën socialiste. Pse ka rëndësi kjo hierarki? Nuk është një hierarki që është vështirë me zbulu, megjithëse ne bashkëmohet si kemi një tekst në dorë që jemi nalë më gjatë të kjo teza e kulturës, po teoricien të bëjnë qartë të kohës që kultura socialiste është ajo kultura siperore, e cila mbaj gjithë vlerat të duhura për njeriu në ri, ndërsa kultura kombëtare e përbëm nga gjitha këto kultura shpirti krijues, vlerat e duhura patriotike, të paduhurat, mbeturina feudo-burgjeze, do bën subjekt përzjedhjeje dhe do shkojnë gradualisht, do të bëhen kulturë socialiste. Shteti merr përsipër për ta bërë. Enver Hoxha shumë i angazhuar për këtë. Dhe e thot her pas sere, kur ndeshet në probleme, se shiko se në kukës kemi këte probleme, se ende vazhdojnë këtë mbeturinat e feje, sa o këshu, thot, okej, në këte brez nuk ka problem akoma, të le punojme brez në tjetë, ta pastojnë këtë duadisht, të kryojnë një kulturë të re. Është shumë publike kjo. Nuk është se duhet punë, duhet durim për ta sistematizu si teori, po për ta sjellë tekst, por materiali është i jashtë zakonshëm. Çfarë rëndësi ka kjo për rastin e kanunit? Në rrasin kanun, kanuni shpallet ka këtë pozicionin skizofrenës, e thashë. Okej, okay, pëlqehet. Përsa ko kanuni ka qenë pjesët e zhvillimit kulturore, e shpirtit krijues, që është term i Herderit, shpirti krijues, pra njësë kanë mund me kriju, e kanë kriju në që është kanuni, por, duke qenë sa të kanë qenë shfrytëzume, të izolume, me radhë, sigurisht, kjo dije është e mirë, por i përket shkuarës. I përket shkuarës dhe duhet bëhet subjekt dyshimi. Si gjakmarrja do luftohej nëpërmjet shtetit me teknika shumë specifike se si do merre kontrolli. Dhe ligji do ishte absolut për këtë, për të dënuar personin që ka vrarë për gjakmarrje, duke vepër specifike për këtë, më vonë harrohen, hiqet si nen, por si lufta për këtë vazhdon. Pronat do kolektivizohet. Pra, pse prona, të dini ju shumë mirë besoj, por bizet unë për theksoj, atë që thash me përpare, që i kështë thënë rësoj e me vonë, marxizmi e kështë e marë Lenin e kështë artikulu me të madhe, që shkaktar për padrejtësit që ka në shëshri, është fati që mjetet e prodhimit zëtërojnë me një grup njerëzisht, në tjertë janë shfrytzuar, nëse pjesëra me vogël përfitoj për kështë. Edhe, ndërsa kolektivizimi e shtëzimi i pronës do ishte një mekanizëm për ta pastru shëshrin prej zakonëve prapanitje. Edhe, po, qëfar ndodhë të në diktaturë? Qar, nësësista shprej këzogamin, atë e densit heshtur, inkurajohen martesat me dashuri, por shumë interesante si përshkruen ato nga disa teoricien, që nërtja gjënë shënimet kësa në atyre që okej, nemi për martesën me dashuri, mes të rinë, po të rinë duhet pysin, nuk duhet ngutën, duhet pysin prindrit, duhet kënë konsensus, në dhe ka ndërthuje në diskurs fantastik, mes tradicionales, edhe ides se dhe martesës me bazu në vullnet lirë. Bilës në disa zona të Shqipërisë, se vërjuk, që dhe mos, e gjënë akoma të këflesh shprejmë u martun me vullnet, jo me dashuri, po u martun me vullnet. Do të thotë në vullnet lirë,
është ideja, por e ka shkurtu në kuptimin me vullnet. Por, kur ka ndodhë që e mërtu me vullnet, brenda fshatit që është egzogam, ato rase që më kam bledhë gjatë komunizmit, ata janë preashtu nga fshatit, bles njëf një rast në Lomarës, një rast në Tërpoj. Organizata partijës, komitet qëndroj, rejtet, gjithë komitet qëndroj nga zhullë që mësme e botë malë të martesë, se nuk ishte brenda fshatit, po ishte brenda të tyqit që janë dhe fshatat ndryshën, ato të tru mu largu me shu farë ptyshin. Asë në Tërpoj nuk jetuan si qiftë. Pavarësisht se nuk ishin brenda të njëjtit fshat. Tani, mund gjithë tekstin së mund ta sintetizoj, por përpjekja ime ka qenë kjo që qofë për pronën, qofë për gjakmarin, qofë për marrëdhëniet martesore, të jap një sfond detajum etnografik në mënyrë që jo vetëm thjesht kritikoj çfarë kanë thënë tërësia, por ta ballafaqoj me etnografinë, sepse mendoj shpesh se mendimi kritik është deficitar prej dhënave empirike. Kështu që po pa të kohë, nëse dikush mund ta ketë lexuar, do isha shumë i kënaqur me mundën më vonë për të pjesë. Po, kapitulli fundit është marrë specifikisht me çështjen e liminalizimit. Pra, kur shteti modern, po sidomos diktatura që e thot hapur se ka këtë momentin e sinqeritetit, e shpall njeriu subjekt për të bërë njeri. Pra, çfarë thot shteti komunist, do të bëjë njeriu njeri. Nuk ka dyshim atë. Projekti është me bërë njeri njeri dhe për ta bërë këtë duhet me shpall njeriu një njeri. Për të ardhur tek ftesa që kemi bënë në Facebook, që është temë matje është përdorur aty, edhe kopertina e librit është një burrë që po mat një majësor. Atëherë kemi ardhur tre matje, po themi, po dy matje profesor. Një matje që i ka bërë antropologjia apo etnologjia njerëzit, në përmjet teorisë vet, si e ka pa, si e ka studiu, si e ka përshkru. Për shembull, më mend ku kanë mbrojtë masten, ka pyet një antar të jurist, çfarë qëndrimi mbante ndaj kanunit? Edhe thashë ka mbajtë qëndrimin, e kam thënë, po më shpreh, po shkam bëu analizën. Jo, do thua, do ta denoncosh, ta demaskosh kanunin. Në fakt, kanuni është i vetë denoncuar sepse është kultura autoritare, patriarkale. Por ai kërkonte me sistem që ta shquhej këtë. Etnografia komuniste e ka bërë këtë. Pra, e ka nisë me pohimin që kanuni është diçka që është pra shenjë prapambetjes, por si thash është jetën koshtën dhe ideja që është shenjë e shpirtit krijues të popullit shqiptar. Matja dytë më e rëndësishme është matja që i bën shteti. Shteti komunist e ka shpallë njërin e kanunit, njërin prej njerëzve që ka pasur në shoqërisë, jo krejt njëri, edhe subjekt për ta bënë njëri, që vazhdon dhe sot, dominon si ide në media, kur etnografia komuniste për mua shumë prezente në media, vetëm se nuk dihen autorët, është një ta gjuhë. Sidoqoftë, për shtetin e sotshëm ka marrë një tjetër dimension, që një tjetër liminalizim që i bëhet nëpërmjet diskursit të Europës. Shteti që jetojmë është më pak i sinqert, por kur përdor të jemi sinqert nuk do të them që është i duhur, të jemi sinqert do të them. Po shteti neoliberal ka teknika të tjera. Teknika e parë është braktisja. Pra nuk merret më shumë punë dhe justifikohet nëpërmjet teorisë së shtetit të vogël dhe lirisë. Që shteti del prej angazhimit për të marrë me çështje të mëdha sociale, kulturore. Dhe martesa më brillante është martesa mes shtetit dështuar dhe shtetit neoliberal. Martohen shumë shpejt, sepse justifikojnë njëri tjetrin. Dhe ti segmenti bashkohet diskursi për Europën, e cili ka justifikuar, e ka vendosur gjithmonë shoqërinë në bërje. Pra, ky termi tranzicion, do ishte më mirë të ishte termi liminalitet. Pra, shqiptarë nuk janë europian, duhet të bëhen europian dhe në sfumin e ka dalë që poshtë luftëm korrupsioni nuk bëhemi njerëz. Ka kohë, po kjo është tema që në kanë gjetë, kjo është mbeturina në funde që duhet të pastrojnë, po në krasë shteti reforma për drejtësi do bëjnë vete. Po do jetë një proces i pa fundëm, me ndojë, do prodohat, edhe në qose do zhjetë kjo, do prodohat një prapambetje për të rifuksionalizu, për të rilegjitimu diskursin.
Por është, mendoj që është karakteristike modernitetit. Shteti modern e ka të nevojshëm me shpallë këtë gjendje liminale, sepse duhet të justifiku vetë vetëm, sidomos kur sidomos ato shëshri si e jona, ku shtetet nuk më t'japin përgjigje të mbarë, nuk ka marrë përsipër me dhënë zgjidhje, por ka është gjetë para dështimeve të vazhdueshme, atëherë gjen një zgjidhje shumë interesante, që është zgjidhje që nuk na kuptoj njerëz. Njerëzit janë akoma kultura jo politike, është për fanë vete, kjo është pata shumë çfarë çakullon sot, edhe ka një fërë të vërtetë, aty me se nuk jepet e vërtetë, që do të thotë për mua, nuk thuhet procesi gjithë se çka ka prodhuar për shembull shitblerjen e votave, por flitet për shitblerjen e votave. Po marr këtë si rast, kështu flagrant, por nuk kem marr shumë tekst, por për shku drejt fundit, më duket që kam gjetur ritmin e librit pak a shumë. Jo prej, por e mundu me ndjerë. Në fund e të mbyllë kështu me idejnë që... Okej, okay, është dhe sfit etike dhe teorike. Me gjithë se tek se nuk është marrë me një zhjidhje praktike situatës, nuk e kam marrë vetës këtë mision, edhe e mundu me i beshtu dhe i beshtu gjithmonë këtyre teksteve që zhjidhje probleme. Me shumë e mundu me thanë që... Okej, okay, qëse një lexues e shikon ndryshe, tjetë ndryshe, do ishte shumë mirë, mendoj. Por, jam dalë të kërë raporti, edhe për të posinu vetë nga në etike, që dilema ime është kjo që njëri kanone gjinët mes dy diktateve vazhdueshme, që është diktati i kushërimve, ai rreth i kushërimis që vendosë qofë për pronën, qofë për gjakmaren, qofë për qeshtin e seksualitetit, është rrethi ku shtrëngohet individi, dhe diktati shtetërorë. Ky i dyti bëhet e që bëhet shpesh, bashkë me të dhe rrethi kushërinëve ka humë shumë prej mazjepsis së dikushme, me shumë se diktati kushërinëve është diktat negativ, në sensin që me shumë është kërkuar llogaria se sa solidarë më. Kjo është njëra prej konkluzionëve të mia. E dyta përse për këtë gjakmare sot, në gjithë nuk e kam artikuluar në tekst, më vonë e kam artikuluar një artikull, është që gjakmare e vazhdojnë, kjo nuk ka nevoj, kush mundot më ufshe mas tema gjakmare, gjakmare është pandër shmëri, të ku përbëndë dhe gjakmare e egziston, vese është profanizu shumë, dhe thënë, që do të profanizim, nuk nëse nësha 2-3 breza me përpara në lojnë e gjakmarës hynë edhe shpirtrat, e të parve, kur thoshe djetër, pse vret tjetër në ty? Ajo të pyte që ka bëjt i dydur hamë një majësori, ka thënë, po ti e krishterë, falë, se ti të redit këtë drejt me mbajti natën, të duha, me falë, të po, se falë të se kam në shqeshtë të nderi, të po, u zotët në shkonë, se të në mirë të këtë botë me faqet barë, se sa në botë me faqet zesë, sepse me nëndë botën tjetër, edhe me mirë minutën e vdek, se sa me nejt i gjavë e me faqet zezë, sepse në botën tjetër, si pas ti, duhet jetë të dobrit për e të parve, duhet të akonte. E duhet të shë si e ka marrë gjavë. Tani kjo besim nuk është me këtërin, me të ndajtëm, nuk të thot një rrit, që po mërë e gjavë në tim, ku të shkoj të parët e mi, duhet them që u urim ku vendoj me ta, është profanizu, nuk është më shumë, është si kultur aksione. Edhe kjo është rëndësishme shumë, sepse kur profanizohen kultura, ato karakterizohen në agresivitet. Duhet me të shënu këtë. Qështja pronës po ashtu, nuk thuhet më shumë, nuk lidhet kjo kulti i të parëve këshu në rrasë, se ato i këshu është e drejtë dhe këshu ka kushdo. Pra pse vetëm djemë të marim pjesë për e barë dhe vajzat, jo? Pse rrugët e koma struktura fshatit, që unë e kam analizu me detaje, sot e kësaj dite, në zonë që unë kam bëjë ekspedit, djenë të marë, vajzat së marë, nuk ka më gju shumë religioze që më shtjelë argumentin, po me shumë ka kjo është kjo common sense, po kështu pa kushdo, gjithë e kemi kështu, po si unë, si tjerë. Edhe është një farë kontrate sociale, po jo shumë religioze. Këtu tani, për të mbyllë më abedin, një nga fashët që i kam shumë në tekst, është dhe kjo aspekti i raportit drejtës me besimin, me besimet. Qëra i ka ndodhë ligjet modern, të e ka thënë, unë fëtjesht e kam huazu kalimë shëtë shpej, në Derridaja, po kanë thënë dhe pas e ka morë në dorë këj Fitzpatrick,
shteti modern ka prodhu një ligj shekullar, i cili është nuk ka një lidhje domosdoshmërisht metafizike, fetare, edhe ka qytë ideologji e bardhë. Sigurisht aty është ideologjia, e ka qytë kështu, po, mitologji e bardhë, e ka qytë Derrida. Pra, ligji bashkohor, pse është i drejtë, në Shqipëri ka i farë endi farmazje, pse është i drejtë, pse është europian, ose është tetror, po, më shumë është ideja është i drejtë, sepse dini tjetër njerëzor, tjetër, humanizmi është dominant, fare në rritë dhe të themelor njerëzor. Nuk është më zote atje që, ose është shpjeti të parve. Tani, mendoj se janë duke përbalë dy sisteme profane, për temi. Njerëzit janë mes dy sisteme. Një, sistemi profan, kanonor, që është profanizu për shatë fekët modernitetit, për plaseve, politikëm shtetërore, më ra. Dhe, një farë profanizimi, jo një farë, por profanizimi vazhdushëm i ligjit shtetërori, cili mban më shumë terma funksionalist se sa mban terma, po themi, kështu, që ma gjepsin. Jemi në botë të që ma gjepsis vazhdushme, ma tje, po tjesht me do pak i ma gjepsu, duke është si trash, duke është si naiv, si mund t'kesh ideale, si mund t'kesh ma gjepsu, përse ti se kupton, këta e ka thënë prej kosh, për shemull, ku dim ta shkrimtarët e mdhej Amerikane, që është kjo azena për endimi, azena fronti i luftës, për të këtë në tjesht lume, s'ka ma ideale, s'ka ma për endimit, po, si të që kjo është kurte, a prej postmodernitetit, prej gjeshtimit vazhdueshme shtetërore, një i kanunit tashmë në përfundim ndodhe prapë mes dy sisteme, po është sistemi kanunor dhe sistemi shtetëror, por të dyja përmendimet i në profanizume dhe që kanë ndrit pyetjet, por nuk kanë ndrit zgjidhjet në praktik.